Horoskopin për muaj maj, njihuni me parashikimin e yjeve për shenjën tuaj. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Shiqetari. Për ju të dashur shiqetar, muaj do tjetë një muaj i cili mund të vendos bazat për të rikthyer në rutinën tuaj të përditshmërisë tuaj, e cila në fazën aktuale do tjetë jashtëzakonisht rigjallëruese për ju. Hëna e plotë, e cila do të realizohet në boshtjen e Demakrep në datën 7/5, jufton të përparoni në çështje të cilat keni lënë pezull dhe lidhe me të kaluara. Në 12/5, Merkuri hyn në shenjën dhe udhëheq binjakët dhe tregon se tashmë fillon një periudhë shumë e mirë për darkërcime të reja dhe bisedime me bashkëpunime të reja, të cilat mund të ketë menaxhime të çështjeve që kanë ekzistuar në lidhjet tuaja ndërpersonale. Një ditë më pas, në 13/5, Afrodita fillon rrugtimin e saj të kundërt në shenjën e binjakëve dhe bashkë me të kthehet në lidhjet e të kaluarës. Keni kujdes në mënyrën se si me të cilën ju mund të menaxhoni disa mundësi, pasi në të njëjtën ditë Marsi do të kalojë në shenjën e peshqve duke krijuar një shqetësim. Në 21/5, vazhdojnë dhe disa probleme me yjet tek binjakët dhe dielli, pasi do të jetë një ditë që do të realizohet hëna e re me të njëjtën shenjë astrologjike duke treguar se një ditë që i dytë i fundit të muajt do mund të jetë definitive për sqarime që lidhen me lidhje personale apo me bashkëpunime të mundshme. Mirë po do të ishte mirë që t'jeni kujdesshëm pas datës 25-tit ju të kësaj shenje astrologjike, sepse katrori do të formoj tek Mërkuri dhe Afrodita mund të ndodhe tek binjakët me Neptuni dhe mund të jetë tek Peshqit, pasi mund të ndihmoj mirë t'jeni të drejt për të menduar atë që mund të shty për të zbukuruar gjërat që nuk ju pëlqejnë. Dashuria. Për këtë shenjë astrologjike, thuhet se rrugtimi i kundërt i Afroditës do të përbëjë ngjarjen kryesore astrologjike të këtij muaji nga data 13/5, ku keni patur një lidhje në të kaluarën dhe ka mundësi të krijojë interesin tuaj. Në rast se do të ndodhi në një lidhje e cila mund të jetë e nevojshme për shenjë kujdesshëm për çmangur rreziqet, dilemat që lidhen me çështjet sentimentale. Këto dilema do të jenë të shumta gjatë këtij muaji, ku në fakt mund t'ju ngatrojnë. Përpiquni të sqaroni çështjet të këtij lloji para 10 ditësh të fundit të muajit maj, pasi mund të keni takimin e Afroditës me Mërkurin në shenjën e binjakëve dhe mund të jetë katrori që mund të krijojë dy rreziqe me Neptunin që ndodhet tek Peshqit dhe mund të ndihmoj të shikoni gjërat ashtu sikur se janë. Dhe do të preferoni të shikoni në mënyrën tuaj më të mirë se ka gjasa që të përputhet me realitetin. Një parashikim për punën dhe ekonominë për këtë shenjë astrologjike. Ky muaj, veçanërisht gjatë 15 ditëve të dytë, do mund të drejtojë në bisedime duke marrë për shkak të dakordsimeve të reja, por dhe bashkëpunimeve të mundshme tashmë dhe ekzistuese. Yjet e shumë do të ekzistojnë në shenjën e binjakëve duke mos shtyrë të jeni përparësi me kolegët tuaj dhe vetes tuaj dhe nuk përjashtohet që gjatë këtij muaji të krijoni një balans ndaj të tjerëve dhe ka gjasa që peshorja të anojnë nga pozicionimi i ri dhe mund të ndihmojë të realizoni një skelet ekonomik në çështjet profesionale në disa dakordësi të reja ekonomike për këtë shenjë astrologjike.